Ju përshëndesim, miq. Kemi ardhur fshatin Ravdisht, 1100 metër, mbi nivelin e detit dhe ajër të pastër, ku bletoria kullosin bjeshk, edhe kemi ardhur me marrë Klion, siç i thot Dibra, Ke Guest House Sabriu. Ke Sabri Shahini, me bër për nesër një tretëm të që para se i kanë porosi nga Fieri, për këtë do me marrë me provë, me e pa. Si duket? Ha? Super, ha? Ashtu e këto, kaqe një. Që? I kom dhomë si të vumën. 16 kile. Ja. Po shefe, edhe rrugicat të ndresin. Ta hash nosha ta klientela. Bashkë me ne. Të lumë që në ta duar, Për bravo ne. të qoftë, që u bën shërbim njerëzve me gjëra të freskëta, me gjëra bio. Të lumt. Bio. Të Në lumt. Dibër, ke restoranti Zeti, ke Sabri Shahini, edhe në restorante tjera, në Dibër hahet bio, me mishkeci, gjel fshati, qingja, edhe me të lijen bio. Respekte për gjithë njerëzit, respekte.